Shkrimtar nga Shqipëria, Kosova, Mali i Zi dhe Maqedonia e Veriut u bashkuan sot në Malci të Madhe në festivalin e poezisë, kushtuar poetit, kritikut dhe studiusi shqiptaro-amerikan Gjek Marinaj në 30 vjetorin e poezisë të tij Kuajt, poezi që pati i hënë të gjerë jo vetëm në rrethet letrare, për sarkazmën ndaj regjimit komunist të kohës. Takimi u organizua nga revista Fjala dhe Bashkia Malcisë së Madhe në vendlindjen e Gjek Marinaj. Poezia Kuajt e Gjekës është një poezi e cila doli vrullshëm edhe, po e them kështu, gati brutalisht nga ajo dy kuptimësia e poezisë që shkruanim ne në atë kohë. Ishte një metaforë e drejt për drejt e shtypjes, e regjimit shtypës. Poezia Kuajt u botua 30 vite më parë në gazetën Drita. Ajo kishte vetëm 21 vargje, por metafora saj të rënditi regjimin e kohës duke zbuluar degradimin që kishte psuar shoqëria shqiptare në komunizëm. Ne nuk kemi emër, gjithve kuaj në thonë, nuk qajmë, nuk qeshim, eshtim, dëgjojmë, ama të që na japim, ecim nga në thonë, asnjë nga ne s'është mendjehollë. Shkrimtari Rudolf Marku ishte një nga redaktorët përgjegjës në gazetën Drita që mundësoi aso kohë botimin e poezisë Kuajt të Gjek Marinaj. Ai thotë se poezia nuk u botua vetëm se kishte vokacione kundër regjimit të kohës, por edhe sepse kishte vlerat e një poezie, gjë që dëshmohet edhe me krimtarinë më pastajshme të Marinajt. Gjek është një poet shumë i mirë, ndër poetët më të mirë, është një njeri që gërshëton talentin me dashamirësinë e jashtëzakonshme. Është një njeri mrekullueshëm. Gjekën kam pas fatin ta takoj në Dallas, në universitetin ku është pedagog, dhe kam vurë që gjithë kolegët e tij kanë një respekt të jashtëzakonshëm për Gjekën, për vlerat e tij si poet dhe si njeri. Bashkia Malci e Madhe, vendlindja Gjek Marinajt, e ka nderuar atë me titullin qytetar nderi. Kryetari i kësaj bashkie, Tonin Marinaj, thot se edhe pas largimit nga Shqipëria, Gjek Marinaj vazhdon të dëshmoj talentin dhe përkushtimin ndaj vendlindjes. Aktiviteti i tij si ai ka ushtruar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku është edhe themelues i shoqatisë shkrimtarëve shqiptaro-amerikan, ku sot është president nerit, pra ka një aktivitet si tush e shqiptaro-amerikan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, njëkohësisht është edhe profesor në Universitetin e Dallasit, drejtori i shtëpisë botuese po në Universitetin e Dallasit. Njëkohësisht Komisioni i Kulturës e vlerësoi që kjo figurë e meriton që të jetë qytetar nerit i Bashkisë Malci e Madhe. Gjek Marinaj është nderuar me çmimin Pjetër Arbnori në letërsi dhe ka marrë çmimin Penda Art, ndërkohë që vazhdon punën si profesor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku edhe ka botuar një numër librash me poezi, studime dhe përkthime. Për Zërin e Amerikës, nga Malcia Malle, Pëllum Sulo.